Stephen Hawking është një ndër shkencëtarët më të shquar të epokës sonë. Ish bashkëshortja e tij shkruan historinë e martesës së tyre në librin Jeta ime me Stephenin. Përmes një rrëfimi të jashtëzakonshëm, ajo përshkruan kujdesin 24 orësh ndaj tij, por edhe nevojat e një familjeje në rritje. Flet për jetën, për sfidat, për arritjet, për gëzimet, për ulje ngritjet që ka me Stephenin, për gjithë vështirësit që ai ka përjetuar gjatë jetës së tij, ato pjesë që ai linte më njanë, sfidat me gjendjen e tij shëndetësore, sfidat me shkencën, se sa shumë ka luftuar dhe se sa shumë ai përkushtoi gëzimit për atë që po bënte, pra sa shumë ai ishte i dashuruar mbas asaj shkence ndaj të cilës ishte përkushtuar. Përmenden teori të ndryshme, të cilat i ka zhvilluar vetë dhe madje i ka hedhur poshtë po vetë dhe përsëri i ka rivërtetuar vetë. Janë një pasuri që ende sot mbeten si me të panjohura, ende për të studiuar. Ajo nuk është thjesht një bashkëshorte. Ajo është bashkëshorte, ajo është baba, ajo është infermiere, është mjeke, është psikologe, është konsulentja ti shpirtërore, pra zë shumë role. Dashuria ndaj ti mbetet deri në fund, deri në ditët e sotme, që Stephenin nuk rron më, ajo vazhdo në shpreja të dashuri, përveç anës shkencore, ky libër prek shumë anën emocionale. Pra atë që Jane i vetë ka dashur të transmitoj, një të gjitha përjetimet, si që të thotë të jetosh pra një gjeniu të madh, një gjeniu të vërtet të guximshëm, që pa çka sfidave të mëdha që jeta i ka dhënë me vështirësitë e tij, me gjendjen fizike, ai vazhdon të shkëlqejë si një yll. Pra është vërtet i jashtëzakonshëm për t'u lexuar dhe t'na bëjë ne të kuptojmë që çfarëdo lloj sfide jeta mund na përcjellë nuk është asnjëherë pretekst për t'i lënë ëndrat tona, dëshirat tona të flënë aty. Sepse Stephen, pavarësisht se ishte i lidhur pas një karrike, bëri gjëra të mëdha, vajti në hapësirë. Ylli Molla sjell 44 ditët e tij si emigrant ilegal gjatë viteve 90 në Greqi. Shënimet e mbajtura në ditar para 28 viteve, autori i boton jo vetëm për të rrëfyer historinë e tij personale, ku lë punën si gazetar në Tiranë për të provuar punën e kraut në Volos të Greqisë, por edhe për të kontribuar sa do pak në historinë e migrimit shqiptar gjatë këtyre viteve. Nuk kisha në një arsye madhore, po ta themi kështu, që të shkoja në emigrim. Atëko unë kësha filluar punë si gazetar, relativisht ishte një punë e mirë, por ndërko nga Greqia dhe nga Italia vinin lajme për situash përfitimet e para që kishin emigrantët, parat që sillnin këtu për të ndihmuar familjet e tyre, dhe në një farë mënyre kjo frymë e përgjithshme më joshte edhe mua për të shkuar për ta provuar se si ishte ky realitet. Ideja për të mbajtur ditar ose shënime ishte instinktive, kjo vinte për shkak të profesionit. Unë kisha një blok të vogël në të cilin mbas pune në kushte shumë të vështira, sepse ashtu ishte situata dhe kushtet e jetesës aty në një shtëpi pa ndriçim, në një shtëpi me kushte po thuaj se minimale, mbaja në ishnim nga puna e përditshme, nga bisedat, nga takimet që kisha unë gjatë ditës në Greqi. Një nga situash qëllimet e mija për ta shkruar këtë libër ka qenë dhe kjo, për ta dëshmuar në vetën e parë atë realitet, atë copës realiteti që unë pash me sytë e mi, për ta dëshmuar, për t'ja u treguar brezave të rinj të cilët as nuk e kanë idenë se çfarë ka ndodhur me shqiptarët në pas përmbysjes komunizmit dhe fillimit të një aventure të jashtëzakonshme e cila është shoqëruar me mjaft sakrifica, me shumë viktima dhe me shumë detaje njerëzore rrënqëse të cilat duhen mësuar, duhen lexuar dhe duhen rishkruar. Është një plagë që vazhdon akoma të kullojë. Ne duhet në fakt që ta ndërtojmë misionin ton këtu, por kuradheu nuk të ofron shumë, kuradheu nuk të jep mirëqenien për cilën punojnë dhe sakrifikojnë njerëzit. Atëherë sot në kushtet e një bote pa kufi, çdo njeri do ta kërkojë fatin atij atje ku e gjen veten më të plotësuar, më të realizuar për familjen e vet, për veten e tij. Gruaja midis nesh e dy autoreve, Hendrix dhe Pekkanen, rrëfen historinë e një ish bashkëshorte xheloze,
të fiksuar pas gruas së bukur që do të martohet me burrin që ajo do. Përkthyesi Agim Doksani na tregon se lexuesit përmes këtij thrilleri psikologjik do të arrijë që të njihet me anatominë e këtij trekëndshi që ka në qendër një histori dashurie, urrejtje dhe tradhtie. Është një gjetje interesante sepse ka të bëjë me punën e ndërthurur të dy autoreve, kështu që kjo është një risi për romanin. Romani është i gjinisë thriller psikologjik, është një gjini që haset shpesh së fundmi në letërsi. Tre janë personazhet kryesor, Richardi dhe dy gratë që përbëjnë gjithë subjektin e këtij libri, Neli dhe Vanessa, por një rol spikatur ka dhe motra Morina, e cila si thua është lidhur me fëmirin e Richardit dhe mbresat që fëmiria ka lënë në gjithë zhvillimin e tij. Histori të këtilla mund të ndodhin në gjithkujt prej nesh, por mjeshtria e të dy autoreve është që kanë ditur ta japin këtë nëpërmjet elementit një çik anksioz, një subjekti të ndërlikuar, një intrige e cila na paraqet edhe anë të caktuara të vetë shoqërisë amerikane që për ne nuk është edhe aq e njohur në mënyrën se si funksionojnë psikologjikisht më shumë. Dhe në libër lexuesi do të gjejë edhe element interesant të vetë jetës amerikane se si ajo është ndarë në lagje të caktuara, mënyra jetese të caktuara edhe brenda një qyteti, të cilat dallojnë shumë nga njëra tjetra dhe si thua futesh në dy realitete ndryshme kur kalon nga një lagje në tjetrën. Libri Ai më kërkon i autoris franceze Isabelle Filiozat vjen në gjuhën shqipe nga Irena Barjami. Sipas përkthyesës, prindrit përmes këtij botimi mund të kuptojnë se çfarë po ndodh në trurin e fëmijëve të tyre, nga mosha 6 deri në moshën 11 vjeç, kur kalojnë një krizë, kur bëhen nervoz, kur zemrohen me frustrimin më të vogël apo kur pas çdo situate përfundojnë në lot. Ai më kërkon është një libër nga mosha 6 deri në 11 vjeç, është mosha ku fëmia ka filluar tashmë ta njohë veten, ka ato kërkesat e veta specifike, dëshirat e veta. Dhe prindi nëpërmjet dashurisë, vëmendjes, përkushtimit, duhet të di se si t'ia realizoj këtij fëmije këto kërkesa, duhet të di se si ta zbusi për të mos kaluar në sjellje më të agravuara apo më të egra, le të themi. Pra, ne duhet të dim se pse ky fëmijë qan dhe çfarë ka dashur të kërkoj apo të përcjelli ky fëmijë nëpërmjet kësaj qarjeje, apo kur fëmia ka mbul. Përse kam ngul ky fëmijë apo kur fëmia dëshiron të arrijë diçka të caktuar, rrugën që ky fëmijë ka shkuar deri tek ajo rrugë e caktuar. Pra ne nuk duhet të merremi thjesht me këshillat apo me të bërtiturat që i bëjmë këtij fëmijë, por me atë se çfarë ky fëmijë ka dashur të përcjellë. Libri në fakt është bazuar mbi eksperiencat personale të vetë autores, por edhe të miqve të saj, familjarëve të saj apo edhe të pacientëve të saj. Libri ka edhe ilustrimet për të treguar, më thon tamam se çfarë ndodh në këto sjellje. Nuk është libër specifik për fëmijët, por është libër për prindërit. Në fakt, është guida se si prindi duhet ta edukojë më së miri fëmijën. Dhe kështu çdo prind që ka fëmijë e kupton më së miri se çfarë po ndodh me botën e fëmijës dhe se si duhet të ketë një udhërrëfim për ta edukuar më së miri këtë fëmijë. Por edhe ata prindër që janë gati për të bërë prindër dhe nuk e kanë një fëmijë tashmë, e gjejnë më së miri veten aty, sepse mësojmë diçka pa ardhur ende fëmia e tyre në shtëpi.